Është hira e fundit që gazetarët i pret si kryetar kuvendi. Këtu në Tryezë, por edhe kur flet para mikrofonëve e kamerave. Talat Xhaferi po a bën me dije se të njëjtën do të jap dorëheqje nga kjo pozitë, për të bërë kryeministër i Maqedonisë së Veriut të dielën. Postin e kryesorit të qeverisë teknike për 100 ditë, ky do t'ia zë kryeministrit aktual Dimitar Kovacevski, që po ashtu do të jap dorëheqje. Për afatet, u dakorduan të mërkurën shqiptari e Maqedoni. Vendimi ishte që ditës së nesërme të fillon procedura me dhënje dorëheqje të qeverisë. Raportimi i kryetarit, drejtë kryetarit shtetit se qeveria është në dorëheqje, pason dorëheqja e kryetarit të parlamentit nga detyra e kryetarit të parlamentit, me çka hapet rruga që në seancën e parë të radhës, e cila është e konvokuar për 26 janar, të mund të konstatohet dorëheqja. E dita kryesore e krejt këtyre zhvillimeve është saktuar e diela 28 janarit. Që korespondon me ditën e 100 para ditës së zgjedhjeve, të mbahen dy seanca parlamentare, e para në të cilën do të zgjidhet përbërja qeveritare, gjithsesi qeveria, dhe e dyta në të cilën në bazë të asaj që me zgjedhjen e qeverisë, me forcën e ligjit ndërpritet mandati i deputetit. Këtë ditë edhe Xhaferi do të zëvendësohet nga Jovan Mitrevski nga Lidhja Socialdemokrate që pritet të udhëheqë me kuvendin. Drejtuesit e partive politike në Maqedoninë e Veriut në dhjetor të vitit të kaluar vendosën që zgjedhjet presidenciale e ato parlamentare të mbahen në ditën e njëjtë. 8 maji shënon raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale e të parin për parlamentarët.